Ishulli i Sazanit dhe Gadishulli i Karaburunit nuk janë më destinacione të reja për turistët, por meten ndër më të preferuarit, veçanërisht për të huajt që kërkojnë të eksplorojnë bukuritë natyrore dhe historinë e këtyre zonave. Çdo ditë vizitorë nga vende të ndryshme të Europës dhe botës zgjedhin të vizitojnë gjiret e Karaburunit dhe të shohin nga afër ishullin e Sazanit, i cili mbart një të kaluar të pasur historike dhe ushtarake. Anije turistike dhe mjete të vogla lëndruese, siç janë gomonet, nisen çdo ditë nga Vlora për të çuar pushues drejt këtyre mrekullive natyrore. Në një ditë të zakonshme të muajit qershor, plazhet e gjiret e Karaburunit mbushen me pushues vendase të huaj që shijojnë natyrën, detin dhe qetësinë që ofron kjo zonë. Vetë turistët shprehen të kënaqur dhe të mrekulluar me atë se çfarë kanë gjetur në Sazan dhe në Karaburun. Also die Geschichte von der Insel, also kannte ich überhaupt nicht und Nuk e njihnin vendin tuaj, vetëm Kroacinë dhe Spanjën. Miqtan shqiptar na sugjeruan dhe sot jemi këtu. Ka shumë gjëra të reja këtu dhe shumë janë rinovuar, ka dhe shumë gjëra që duhen bërë në brendësi të vendit, por sigurisht që është shumë bukur për turistët. Plazhet janë të bukura, uji i pastër, ushqimi i shkëlqyer, njerëzit janë miqësorë dhe me të vërtetë gjithçka është e mrekullueshme. Për Shqipërinë kemi ditur shumë pak nga historia, ndërsa për ishullin e Sazanit nuk dinim asgjë. Për historinë e Sazanit për mua është histori e çuditshme. Ndërkohë që dikush do të ndërtojë në këtë ishull një resort turistik, siç është ëndri i presidentit Trump. Nga njëra anë është mirë për ekonominë, për turizmin dhe për vendin, por duhet kushtuar vëmendje natyrës dhe ruajtjes së saj dhe kjo është gjë e mirë për Shqipërinë. Dhe këtu në Shqipëri ka ende natyrë të paprekur që ndoshta nuk ekzistojnë në vende të tjera të botës. Do të rikthehem sërish këtu, pasi Norimbergu është 2 orë larg nga Tirana. Njerëzit janë shumë miqësor, por edhe ushqimi është shumë i shijshëm. Z Polski, dokładnie z Krakowa. Jemi për herë të parë këtu dhe po na pëlqen shumë. Kemi dëgjuar për Shqipërinë. Ne jemi nga Polonia dhe këtu plazhi është shumë i bukur dhe vitin tjetër do të rikthehemi sërish dhe do të marrim edhe familjarët. Do t'u rekomandojmë edhe të tjerëve. Ja przyjechałam z Polski, z Kalisza, a chłopak przyjechał z Turcji, z Sivas. Kam ardhur nga Polonia, ndërsa i dashuri im është nga Turqia. Është e para herë që vim dhe plazhet janë super. Njerëzit janë shumë të dashur dhe çdo gjë është shumë e bukur. Do të rikthehemi sërish vitin tjetër. Ndërkohë që para një jave kanë bërrit më shumë se 1000 pushues nga Polonia. Mes të huajve padyshim edhe shqiptarët që jetojnë prej vitesh jashtë, por që zgjedhin për pushime Vlorën dhe Shqipërinë. E reja shqiptare e cila jeton dhe studion në Gjermani shpreh se çdo vit vinë me pushime në Vlorë, por edhe shumë nga shokët e shkollës që janë gjerman kërkojnë që të vizitojnë Shqipërinë. Nga ato që kanë parë dhe dëgjuar për bukurinë e vendit tonë, janë shumë kurioz ta vizitojnë. Vlora, destinacioni kryesor për pushuesit, ndërsa nuk mungojnë padyshim Sazani dhe Karaburuni. Tashmë ato nuk janë më të panjohura, por shumë të kërkuara nga të huaj. Kur kam pushime shkollën, vi shpesh se kam dhe familjen këtu në Shqipëri edhe më pëlqen shumë vendi me plazhet. Uji këtu është shumë qetë, është vend i bukur, më pëlqen shumë uji, se është i pastër. Më kanë thënë që i pëlqen shumë Shqipëria edhe duan të vinë dhe ata një këtu ta shikojnë, ta vizitojnë Shqipërinë, se kam parë dhe fotot që kam dërguar edhe i pëlqen shumë.